Përshëndetje të nderuar shikues me emisionin Provita, i cili si zakonisht po realizohet drejt për drejt edhe sonte. Ndërkohë ne në studio sot të ftuar kemi doktor Imer Selmanin, ish ministër i shëndetësisë, ish zëvendës kryeministër, momentalisht po edhe një kohë gjatë afaris, por para se gjithash edhe me diplomë mjek. Pra ne bashkë me doktor Imer Selmanin do përpiqemi që gjatë këtij termini të emisionit Provita të analizojmë gjendjen në vend me COVID-19, me pandemin, gjendjen ekonomike, rrisit e gjitha to, por nga një këndvështimi një analistik sa i radhe. Zot Imer, fillimisht faleminderit që ndatë ko. Mirë se u gjeta, më vjen mirë që jam studion këtu, të bashkëbisedojmë për temat të cilet që një vjet e tepër na preokupojnë gjithë neve. Është normal kjo betejë, lufta e madhe, jo vetëm e jona, jo vetëm e vendit ton, po e gjithë botës, me një armik i cili është armik i padukshëm, por që njerëzimi barem në këto 100 vitet e fundit nuk e ka pa një betejë të tillë dhe një sfidë aq të madhe në kohën aq moderne të informatës, të shpikjeve, të shkencës, televizjes së shpejtë. Por gjithmonë duhet mbajtur jo vetëm optimizmin, por njerëzimi gjithmonë duhet edhe në sfidat vështira, në betejat të tila, duhet të shohë anën pozitive. Nuk është gjithçka e zymt edhe e mbrapsht, kemi një, ti themi, një blokat totale të shumë familjeve, të shumë vendeve, por nga ana tjetër duhet kuptuar se brenda familjeve ka edhe gjërat mira që ka ndodhin, ndoshta kjo pandemi shumë më tepër i afroi individët, njerëzit, brenda në familje, në mohall, rritën solidarizimin mes njerëzve, edhe pam se sa është e rëndësishme shëndeti para shumë lukseve tjera të jetës, sikur shëtitjet e pa fund, restorane tepër të bukura, lukset e ndryshme, prallore që ëndron çdo kush, pam se shëndeti është para si gjithash, dhe mendoj se kjo neve me këtë gjithë këtë vështërsi, që besoj se do t'ja dalim, na bënd vetëdijshëm se janë shumë sende, shumë gjëra më elementare, por më të vështirë se çdo ti themi pasurie madhe, çdo luks i madh për cilën normal, si kur çdo njeri, gjithë neve kemi dhe syre njeri o gjithmon ngellet i pangopur ose tenton të jeti i pangopur. Se vdje, jemi një situatë për vlerësimin të tim që veç më shihet fundi i asaj drite në fund të tunelit. Para gjysë viti nuk u difte se kur dhe si do të prodhohet vakcina, si një element ose si një parandalim më i mirë, i vetmi mjet i cili mund të ndërpresë zinxhirin e transmetimit nga një njeri në njeri tjetër. Tani kur veç ma vakcina prodhohet, edhe pse nuk është prezent numër të bollshëm në vendin tonë, po edhe në rajon. Do dalim ne për gjitha këto çështje që deri diku në parlament. Po ajo është veç ma është një dritë në fund të tunelit të kësaj pandemie, të kësaj betejë me këtë kundërshtar të padukshëm. A thotë se shëndeti është mbi të gjitha, por është një temë ose një çështje për cilën ne do ndalemi pak se sikur diçka jemi përzinë këtë drejtim. Jemi të lovitur, në shpaku ne, qytetarët e rëndom, nuk pëdim, vaksinat janë biznes, janë parandalim, shqitja farmacit kompanite, ndryshme, ilaqet, vitaminat, shqiten me të mlaj, kështu me rap, prandaj, ju thash rasisht dhe ju kemë sonte në studio për një orat sas gjatë këj emision, për të thjesht për të parë një këndvështrim tjetër, një opinion tjetër, jo vetëm si mjek për shembull, po edhe si afaris i ish ministër, zëvendës kryeministër, dhe njohës i rrethanave të sistemit shëndetësor. Por, ne e dim si rodi, një vit e të plot, madje edhe ca muaj, për tek ne një vit e një muaj nëse nuk gavoj, po funksionojmë në kushte të jashtëzakonshme. I dini tani se kemi lëvizje të kufizuar të qarkullimit, të qytetarëve, kemi ngritje sërish të numrit të prekurve, spitalet janë përplot, e kështu me radhë, por nga ana tjetër
sot, nëse nuk gaboj, kryetari ose presidenti i vendit u tha institucioneve kompetente për të qenë më vigjilent në parandalim nga njëra. Si ju do e kishit komentuar për fillim të misionit këtë gjendje? Vigjilenca nuk është e bollshme asnjëherë. A do të thotë kjo se po e menaxhojmë apo nuk e menaxhojmë mirë pandeminë si vend, si qeveri, duke marrë parasysh faktin se nuk po përballemi vetëm ne, por ja që ne flasim për vendin tonë. Nuk ka shtet i cili mund të lëvdrohet se menaxhon në mënyrë të përsosur pandeminë COVID-19. Nuk kanë botë. Ekonomitë më të forta, shtetet me ekonomi më të fortë, më të mirëfillt, Gjermania, Franca, Britania e Madhe, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë numrin e maramendës të të smorve dhe një vdekshmëri gjithashtu të madhe. Ato i kanë lockdown, ato se mbylljet, kyqet, matranda. Sot në Francë, në Gjermani, në Çeki, në Slovaki, në Holandë, do të thënë janë mbylljet më të mëdha, shumë më të mëdha dhe më të rënda se edhe vetë këtu në vendin tonë, Maqedoninë e Veriut. Mos flas edhe për regionin përgjithësi. Ashtu që nuk ka shtet që në mënyrë ideale u ka përballë me këtë situatë, për shkak se askush më herët, asnjë qeveri, asnjë shtet nuk e kishe kaluar një sprov, nuk kishte sprovuar më herët me një betejë të tillë. Ashtu që për çdo ditë situata ndryshon. Prap po, thëmë, në barbotën kemi valën e tretë. Kemi valën e tretë nga një anë, për nga anë tjetër, kemi shtetet të cilët kanë bënë një progres shumë të madhë në numrin më të madhë të qytetarëve që vakcinohen, dhe atje më tani shihet se ka një ngadalësim të mbartjes së infektimit nga një person në personin tjetër. Shembull më i mirë janë Britania e Madhe dhe Izraeli, si dy shtete të cilët kanë avancuar në këtë drejtim. Britania e Madhe tani veçma kumtoi se gjysma e popullatës së saj e ka marrë dozën e parë të vakcinës. Izraeli mbi 70% e kanë marrë vakcinën e parë dhe janë dy shtete të cilët kanë bërë një avantazh ose kanë bërë një ti themi janë shumë afër më saktë të them një imunizimi kolektiv kur vihet ajo përqindja 60-70% të imunizimit të popullatës dhe kur ndërpritet ose fillon me të madhe të ndërpritet bartja e virusit nga një pacient në një pacient tjetër për shkak se ai zinxhir ndërpritet për arsye se numri i atyre që kanë më imunitet dhe nuk mund të smuren nga ky virus është në numër të madh. Përmende shumë me rëndësi deklaratën e presidentit. Presidenti vetëm si e komentoni ju? Vetëm e përsëriti atë që çdo qytetar dëshiron nga institucionet e vendit. Çdo kush prej neve duam që qeveria të jetë në nivelin më të lartë të saj. Na furnizojmë vakcinat, të marrë masat e duhura për parandalimin e transmitimit të virusit, për mbyllje ose për hapje, gjithmonë duke balansuar nevojën shëndetësore me atë ekonomike. Ne nuk jemi Gjermani që të mbyllim me një muaj, mos punon fabrikat, mos punojnë restoranet dhe një muaj gjithë ne të hamë dhe të pim fales për arsye se shteti jonë nuk i ka atë rezerva, nuk i ka atë mundësi. Andë gjithmonë duke balansuar pritën nga qeveria që të bëjë një balans të mirë mes mundësis dhe nevojës. Parlamenti duhet të bëjë punën e vetë. Është e turp për parlamentin që me muaj të tëra nuk mund të funksionon, nuk krijohet kuorum, kemi të smur, ka deputet në izolim, dhe nga një anë, përshka kësaj shumicet të ngusht, e cila me 62 deputet, nuk mund të funksionon, nuk mund të sjell, për arsye se 2 vetë, 3 vetë, 4 vetë, 5 vetë, gjithmonë gjinden ose të smur, ose të infektuar, ose në izolim, dhe nga ana tjetër, opozita e shfrytëzon mirë duke demonstruar ose duke punuar që të tregoj se ja, pozita është e lënduar, nuk ka kforum dhe nuk mund të funksionoj. Këtu duhet ngritur niveli vetëdijes edhe i përkushtimit. Në kësi situata nuk duhet keqë përdorur pandemin dhe izolimet ose smurjet që mos të
krijohet kuorumi i nevojshëm dhe mos të sjellen ligje të cilat janë të domosdoshme. A kemi pasyre nuk keç përdoret, po ashtu funksionon në parlamentin, po ne nuk do him kësaj radhe se vetëm ne dy jemi këtu. Jo, krejt rregull, po kjo shumë lidhet me menaxhimin ose performimin, me pikturën të cilat e krijojnë institucionet në ballafaqimin dhe luftën me pandeminë. Tani kemi pakon e pestë për ndihmë ekonomike, e cila lidhet me pandeminë, që nuk do të mund të aprovohet nëse nuk ka një bashkëpunim pak më mirëfillt mes pushtetit dhe opozitës. A më lejoni tani një ndërhyrje. Përmendet vetëm shtetet e zhvilluara, të cilat edhe ato nuk munden të menaxhojnë, por megjithatë, domethënë, po sigurojnë në këtë mënyrë apo tjetër edhe vaksinat, të cilat i kemi pritur gjithë. Nga ana tjetër, Serbia nuk është shtet, është një jetën situatë, si të njëjtën gjendje si ne, po ja që ka filluar dhe besa edhe qytetarët tanë të vaksinojnë, ndaj edhe ca gazetar. Kështu që si atëherë ju si analistë kishit komentuar çështjen e vaksinimit. Nga ana tjetër, apo na bën hile, domethënë, Bashkimi Evropian, nga se edhe vetë deklaruan tani edhe kryetaria e Komisionit të Bashkimit Evropian, domethënë se kanë problem me furnizim me vaksina dhe vendet të cilat janë gatshme të paguajnë edhe vaksinat, dhe se sistemi COVAX si duket tani, nuk po funksionon ashtu siç e kemi. Tani dy pyetje ishin këto, njëra pyetje ishte lidhje me Serbinë dhe ballafaqimin e asaj. Gjithë informatat që kanë vënë nga Serbia duhet marrur me rezervë. E para. E dyta, kemi deklarim të autoriteteve serbe, të cilët thonë se kanë siguruar shumë vakcina dhe se qytetarët e tyre, domethënë, vazhdojnë të vaksinohen me një tempo të shpejtë dhe të përshpejtuar, por nga ana tjetër kemi edhe numrin më të madh ditëve të fundit, po edhe mbylljen e restoraneve, dyqaneve, ekonomive, bizneseve në Serbi, për arsye se numri të madh të infektuarve ditor, po edhe të vdekjeve. Ashtu që në Serbi kemi nga një anë numër të madh të vaksinimit, sipas prap autoriteteve zyrtare, dhe nga ana tjetër, domethënë, kemi numra të mëdha të cilët vazhdojnë të zvoglohen, po vazhdojnë, domethënë, dita ditës të përsëriten. Situata e Serbisë është e unike. Atë që nuk mundet dhe nuk e ban Shqipëria dot, por edhe Maqedonia e Veriut dhe as Kosova dhe ndoshta edhe ndonjë shtet tjetër këtu në përreth neve, e boni Serbia për arsye se Serbia luan në disa karike. Serbia mbahet edhe me lindje dhe me perëndimin, edhe me Rusinë, edhe me Kinën, edhe me Europën. Dhe gjersa Maqedonia e Veriut, Shqipëria, Kosova, duke qenë ti themi të drejtuar dhe të orientuar nga perëndimi dhe duke pritur me shumë drejt liderët e këtyre vendeve për një solidaritet të pritshëm nga Bashkimi Evropian, Serbia, edhe pse në Bashkimin Evropian pritte dhe pret dhe merr gjithashtu ndihma edhe ekonomike, edhe mjekësore, nga ana tjetër ato porositen nga Rusia, të cilën gjë Republika e Maqedonisë së Veriut e bëri para 2-3 jave një porosi të fundit nga Rusia për vakcinën Sputnik. Nga Kina ato e bën me ende kur vakcina kineze nuk ishte as e preferuar, por as e rekomanduar nga autoritetet e Bashkimit Evropian, ato i solën në Serbi dhe filluan aplikimin e tyre. Pikpyetja e madhe është për efikasitetin, për efikasitetin e atyre dy vakcinave, për arsye se nga Bashkimi Evropian dhe autoritetet e Bashkimit Evropian ende nuk kemi një konfirmim të efikasitetit të, për shembull, të vakcinës Sputnik, e cila ende është në fazë të aprovimit. Domethënë nuk është e aprovuar nga Bashkimi Evropian. Rusia të përdor. AstraZeneca, çfarë është puna? Është vaksin e aprovuar definitivisht në Gjermani, mandej patët e dini edhe ju se underprej në disa vende dhe tash sërish mund të vaksinohemi me të, dhe nëse nuk gavoj kompetentët tek ne, thanë se qytetarët tanë dhe në përgjithësi do të vaksinohen me AstraZeneca. Nga ana tjetër, ju lutem do me thëmë tash si dhe kishit komentuar ju këtë, a kemi të bëjmë tani me biznes? A kemi të bëjmë me të vërtet me luft kundër virusit, se kemi shumë teori. Kemi edhe persona ekspert të fushave të ndryshme që janë pro-vaksinës dhe gjatë gjithë kohës
rekomandojnë që të vaksinohemi, nga ana tjetër kemi edhe ekspertë të cilët tani edhe sidomos rrjetet sociale bëjnë vetën gjatë gjithë kohës, domethënë edhe janë mjek ose janë ekspertë të fushave të ndryshme, lëshojnë apele që të mos vaksinohemi, e sidomos me AstraZeneca, cilën besoj se do e kemi shpresë. AstraZeneca është njëra prej vaksinave e cila është e aprovuar nga Bashkimi Evropian, është e aprovuar nga autoritetet nacionale të shteteve antare të Bashkimit Evropian dhe është në përdorim. Ishte një ose dy dit një ndalesë e përdorimit për arsye se u paraqitën dikund në 7-18 milion aplikime të vaksinave pa dikundet e 20-30 raste me efekte ansore, të cilët u dashtën autoritetet të analizojnë a kanë të bëjnë si pasoj e vakcinës ose ka të bëje me smundje tjera të cilët i kanë pas paralelisht ata qytetarë të cilët ishin vakcinuar me vakcinën. Dhe dje par dje dolë një konfirmim sërishëm se AstraZeneca, dhe më thonë, si vakcinë është jo vetëm e aprovuar, po vazhdon të aplikohet në shtetet të cilët përkohësisht e pezulluan përdimin e tyre. Do të thotë një luftë kundër kompanive për të bërë cash. Tani nuk është e jona të him në atë se kompanitë mes vete me çfarë prizëm ose në prizmën e konkurrencës çfarë betejash mund të bëjnë. E jona është si shtet dhe ne duhet të besojmë patjetër në shkencë. Në shkencën e aprovuar, e cila siguron dhe është përdoftuar se e vetëm një mënyrë për ndërpritjen e zinxhirit të infektimit dhe të fitojmë këtë betejë me COVID-19 është të vakcinohemi. A do tjetë Pfizer vakcina, ose do tjetë AstraZeneca, më pak është rëndësishme, cila do të vinë me e para këtu, me rëndësi është të vinë, të jenë të aprovuara dhe ne t'i kemi në numër më të madh që të përdorim. Nga ana tjetër, është shumë e vërtet sot se në përmjet vakcinave bëhet tregti e madhe me ndikim. Do të thënë, ka shtete të cilët kanë arritur... Do të thënë, mendoj se nuk kanë rregull kjo... Pa tjetër që nuk është fair, pa tjetër që nuk është e drejt, është shumë e drejt dhe legjitime ne që të idhrohemi Bashkimit Evropian, prodhuesve të vakcinave, po duhet pasur parasysh faktin se në një luft, si që është lufta e COVID-19-it, ata më të zotit dhe ata më të aftit arritën të parit djerë të burimi i vakcinës ose djerë të prodhuesi i vakcinës. Nuk janë kursyer mënyrat dhe metodat e lobimit që të arrinë djerë të vakcinat e pare. Nuk është pytur për çmim. Çmimi gjithmonë ka qenë çështja e dytë ose e treta. E para ka qenë a ka vakcinë, e dyta ka qenë ajo vakcina është e sigurt, dhe treta është sa ka kushtuar. Ashtu që në këtë betejë të madhe, ku krejt shtetet kanë luftuar që të vinë të ato 2-3 prodhuesit e parë, Pfizer, BioNTech e njëra dhe dyta AstraZeneca, ta tërheqim anësh, dhe me thanë, vakcinën kineze dhe ruse, ishtë një betej e cila ka qene pa kompromist. Po lajmi mirë, lajmi mirë është se dje, dhe me thanë, lajmi mirë është nga autoritetet më të larta të Bashkimit Evropian, u dha se për momentin në 55 fabrika, në 55 fabrika mbrenda shteteve të Bashkimit Evropian prodhohen veç më vakcina. Më thonë, mos kuptohe se një vakcin AstraZeneca prodhohet vetëm në Belgjik, ose vetëm në Holland, ose vetëm në Francë, ose vetëm në Britaninë e Madhe. Britaninë e Madhe po, prodhon, edhe gjithë vakcinat i mban për vete. Nuk lejoj që dalin nga kufit e Britanisë Madhe, dhe sot ato kanë një numër të madh vakcinimit. Por, lajmi mirë për shtetet në Europë, shpresojmë e lajmi mirë tjetë dhe për neve, për arsye se jemi me një këmp antare Bashkimit Evropian, jemi antare NATO-s, se në teritorin Europës, në shtetet antare të Europës, në 55 fabrika, prodhohet veç më vakcina. Më thonë, numrat milionshe priten që në muajt në vim, qindra dhe qindra miliona vakcina të prodhohen, të distribuohen dhe të futen në përdorim. Ashtu që kjo është një shpresë e madhe për njerëzimin dhe veçanërisht për neve të cilët jemi në kontinentin e Europës, duke pas parasysh edhe një fakt se kontinenti e Europës është një prej kontinenteve më të goditura
nga Covidi. Kjo është një çudi ose mos themi është një fakt interesant, ka të punojë shkenca me siguri shumë vite pastaj, mbasi se mbaron epidemia, se sa kontinenti I Evropës u sulmua nga Covidi, nga ky virus dhe kontinenti I Amerikës Veriore dhe një pjesë e Amerikës Latine. Kontinentet tjera, Azia, për shembull, ose Afrika, edhe pse ata nuk mund të lëvdrohen me kushte më të mira të jetesës. Kemi shtete me shumë substandarde, me kushte substandarde të jetesës, por shumë më pak janë të goditura nga ky sulm kështu vdekjeprues. Kur jemi te vaksina edhe ndoshta në ndërkohë edhe prapë do na kujtohet diçka tjetër, atëherë mbase I shpjegua gjitha këto dhe dhatë mendimin e juaj pse po vënohemi kaq shumë ne si vend, se neve më tepër na intereson pse vendi jon apo jo s'ka vaksina. Thatë se është risi që do ketë 5 fabrika, po sa thatë? 55 fabrika, ishtë deklarata, dhe më thënë, autoriteteve të Komisionit Europian, që janë duke prodhuar vakcinat. 55 fabrika prodhojnë vakcina veç më kundër COVID-19. Si pas prognozës ju e zëti Selmani, atëherë, kur qytetarët tanë, eventualisht, apo jo duke I thanë se po e analizoni ju situatën në vend, jeni aktive edhe në media, po edhe jipni ideja, sugjerime, gjitha këto, sa u marim për asysha, jo është diçka tjetër, por, kur mund të presim që të kemi edhe një vakcinat? Vakcinat... Prap të presin që pasi gjithë vendet e pasura dhe të furnizohen dhe presin, apo ndoshta, se kanë paralajmruar, Ministria Shëndetësisë Dorën Zemër ka paralajmruar muajin mars, por disi me data, shpesherë puna... Tani ato të gratit e dhe ato sigurisht dikush ju premton se në mars do t'ju dërzojnë vakcinat, ato dalën thonë, jo vetëm ministri, po edhe kryeministri, edhe zëvendës kryeministre, dhe në dhe në gjitha ta pjesë e qeverisë që ishin vëndohen në situatë shumë plakmushme. Kush, cili minister ose kryeministr ose zëvendës kryeministre nuk ka qef që shteti ti të ketë vakcina? Edhe atë numër të bolshëm edhe nga të parat me njerë. Nuk pytet prapë dhe njerë, shteti jonë, jo që ka para për vakcinat, ka bugjet bolshëm për vakcinat, ne si shtet kemi mjete, më thënë, nuk se mungojnë të holat, është puna e qasja, kufizimi qasjes, ajo është e malkimi shteteve të vogla, që nuk kemi në ndikimin e math, geostrategik ose politik, që të vinë të parët dhe t'i blejmë ose t'na japin atë vakcina. Pra datë nuk në datë, zëti Selimani. Datë prapë nuk në datë, pra përsishtë. Jo, datët ne nuk mund të parashojmë data, përveç se ata të cilët janë nga autoritetet zyrtare, po unë shpresoj që me pranverë ne do të fillojmë. Në vëdhëm pranvera tani, dita e pare pranverës apo filloj, se gjatë stinës e pranverës ne do të fillojmë me një tempo më të fuqishëm të imunizimit dhe ndoshta dikun të nga vera, nga mesi verës ose në fillim të vjeshtës mund të arrim atë imunitetin kolektiv, në më thënë 60-70% të vakcinimit ose të krimit të imunitetit natural duke kaluar infekcione, qoftë asimptomatike, qoftë me simptome. Për arsye, 30% e popullatës, pikrisht që këtu duhet të lidhen, do me thonë, imunizuar në mënyrë natyral. Për arsye, se Instituti I Imunologjis, i cili kështë bërë disa hullumtime, javën e kaluar, sa bajmen, dolë me një informacë, 36% të qytetarve të vendit tonë kanë antitrupa. Që do të? Kunder COVID-19, që të më dhejmë virusit COVID-19. A e do në thotë se ata nuk kanë qenë të smurë gjithë. Një pjesë e tyre kanë qenë të smurë me simptome, një pjesë kanë qenë ndoshta pa simptome, po një pjesë vetëm kanë pasur kontakt të përafërt me virusin edhe gjithaj kontakt ndoshta I pandërprerë. Disa ditorë ka kryuar një ngjallje të imunitetit të qytetarët. Këtë 36% nuk është një garantë se këto 100% janë të sigur 6 muaj ose një vitet e arshme, por janë shumë të mbrojtur se ata të cilët nuk kanë antitrupa. Dhe këtu e pata unë poentën, me gjithë numrin I cili pritet të vakcinohet gjatë këtyre 4-5 muajve, dhe me ata qytetarë të cilët kanë më antitrupa, ne mund të arrim 60-70% të qytetarëve, dhe kund verës, fundi verës, unë shpresoj se po. Një imunitet kolektiv,
objektiv, ku do në thotë se edhe në mënyrë ma masovike të ndërpritet sinxhiri i transmitimit ose të bartjes të virusit nga pacienti ose nga qytetari i smur në pacientin i cili nuk është i smur. Për arsye se një numër i madh i pacient ose i qytetarëve do t'jenë veçma me antitrupta, qoftë duke qenë të infektuar me COVID, qoftë duke qenë të imunizuar. Zoti Selmani, jemi në orë policore, jemi të kufizuar, por për shumë kë është çështje normale, nga se edhe për mua personalisht shëndeti është mbi të gjitha. Por ju jeni afarist, keni edhe punëtorët e juaj, e kështu me radhë, ose thënë në përgjithësi i njihni mirë këto rrethana. A pajtoheni ju që në kohë pandemie këto rekomandime, masa që po i merë qeveria ndaj mjaft afaristeve tjerë duke u nisur këtu edhe nga mbydhja e restoraneve, në numri i kufizuar, do me thënë, i personave në një restoran. Mande e dini edhe ju vetë se një pjesë e qytetareve duan ahengje, duan dasme të shkoha e ahengjeve, një vjetë nuk kemi pasur, do me thënë, ahengje, kështu me radhë. A i arsjetoni toni këto masa jo, nëse po pse, e nëse jo, ju lutem se me gjithatë, andaj ju kam ftuar këto që tjeni, më mërmenja më neutral, për t'i komentuar këto probleme. Ne jemi, se vje, ne jemi Balkans, ne jemi qofë si Shqiptar, qofë si bajsi etnike tjera të si dhe të jetojnë Balkan, jemi gjak groft. Doemi ahengje, doemi të shoqërohemi, doemi të përqafohemi me njëri tjetrin dhe kjo çkyqje nga këto zhvillime neve çdo kuj personalisht në ka prek, ma tepër ose ma shumë, dhe këto mbyllje na duken të tmerr, tmerrshme. Dhe është e vërtet se përveç se problemit shëndetësor, kemi edhe problemin mendor i cili ngadalë të shumë familje, të shumë individ paraqitet. Por fakt është se shumë ekonomi dhe shumë biznese me mbylljen, po jo vetëm me mbylljen, për shkak të edhe reduktimit të punës, për shkak të ngadalësimit ekonomik, një qytetarët më pak lëvizin, më pak harxojnë, më pak konsumojnë, më pak blejnë, që nuk shkojnë punë. Tesha të cilët përpara i kanë blejt, tani s'ka nevojë të blejnë, nuk ka darsma, nuk ka, do të thonë, këtë kjo e prek një fardore më tepër ose më pak edhe një pjesë të ekonomisë. Por duhet të ceki se para asaj që ne shoqërohemi, mbajmë në për ahengje të ndryshme, darsma, sunetia, me vlude, etjere, etjere, para asaj që e kemi profitin, fitimin e parave, është shëndeti. Neve, vetëm, në qofë se pak kemi qenë dëshmitar, a besoj se çdo kush prej neve ka qenë dëshmitar, një afërt, një mik, ose një shok, ose një antar i familjes, ose një dëshamir, sa u ka smur dhe qëfar... Ose ka ndru jetë si... Ka ndru jetë ose ka hek, ka hek si të në zhargonin popullor, për të te kalu ose për të ardhë një situatë të rikthehet prap në të fitoj betejen me COVID-19, do të ndaj mendjen se nuk ja vlenë. Nuk ja vlenë ne që të mos respektojmë masat të cilët nuk janë aqë të ashë prap them në krasime shumë vende edhe për rrethneve, por edhe në shtetet më të zhvilluara të Evropës. Protestat ose kërkesat e këngëtarëve, muzicientëve të ndryshme të cilët absolut kanë mbetë, domethënë pa rok, pa pagë. Si i komentoni ju? Ata janë shumë më të zëshëm se ndoshta edhe ne si qytetarë. Ata duhet normal në pakot ekonomike të cilët qeveria veçmëkart numër 5 pakoje ndihmave ekonomike, duhet i ketë parasysh, për arsye se fakt se restoranet, këngëtarët dhe gjitha ato që merren me organizime të ndryshme, me evenimente të ndryshme, janë më shumë të goditur. Më thanë, duhet edhe ata kuptuar se çështja e të ardhura ekonomike mund të zbutet gjerë dhe kund me një ndim e cila qeveria pak më shumë ose më pak është mundua gjatë kësaj periudhe të dedikon gjithë kategorieve të prekura. Por, mos të bëhemi sebep që duke tentuar me çdo kusht të bëjmë darsma dhe koncerte, mënyrë të papërgjeqme ne të jemi shkaktar i shpërndarjes masovike të virusit dhe pastaj të jemi shkaktar i shumë tragedive, familjare, smundjeve, të tri, të pleqt, për arsye se i riu mund shpejt të tejkaloje virusin duke e bartur më tepur, por duke e prur në familje. Unë e di raste
kur një i ri, antari më i ri i familjes, vitin e kaluar, ka qenë i smur, pa e, ka, e te i kaloj, mirë po u smur nëna dhe prindët, të dy prindët, ndroj jetë edhe baba edhe nëna. Më thënë, janë tragediat, mëllaja familjare, kuj nuk i ka ndodhë, mund shumë kolaj dhe shumë lehtë këtë ta mendonë se, jo, të une s'ka ndodhë dhe une do të luftoj që të kthehemi në bajmë ahengje, në bajmë darsma, por jo, nuk është situata ashtu. Situata është tepër e komplikuar dhe tepër serioze. Duhet kemi durim, një vit e kemi kaluar. Në qofë se tani, veç më shohëm se rezultatet prapë marë Britaninë e madhe, e kemi ma afer këtu. Në qofë se tani, me një shpejtësi të madhe, ndërpritet zinxhiri për shkak vakcinimit të madh, ndërpritet zinxhiri i transmetimit të virusit, shpresojmë se ajo do të vijë shumë shpejt edhe te ne. Duhet kemi durim edhe disa muaj, për arsye se kemi parasysh. Ne si pacient potencial 2 milion jemi gjithë pacient të mundshëm për të infektuar me Covid. Gjithë, më thënë, nuk ka një qytetar i cili nuk e ka marrë vakcinën, ose nuk e ka kaluar Covidin që mund thotë jo, mua nuk më prekën, unë nuk infektohem nga virusi. Domethënë gjithë potencialisht mund të infektohem. Edhe sikur ta ke kaluar sërish mund të prekim apo edhe vaksinë. Janë raste matralla ato. Të gripit, po. Janë raste matralla. Por duhet të kemi parasysh edhe faktin se pjesa dërmuese e stafit mjekësor, cilën sonte nuk e përmendëm ende. Do vijë ku është ndarje emisioni, mos. Janë në fuqitë fundit. Jo të durimit, sa ata kanë durim shumë, na kanë duruar shumë, po të fuqive reale njërzore, për gjdo dit të balafaqohen me një numër shumë të madh të kësaj smundje, duke parë skenat të ndryshme, duke qenë nën presion, edhe ata si janë të familjes, edhe duke qenë si njërës, do më thënë si qenje njërzore, edhe ato kanë familje, kanë shtëpi, nga njëna dhe nga nga tjetër nën presionin e madh të numrit të madh të rasteve të cilët ne jemi vendi vogël. Dhe ne për një pacient, për në me një familje, mund ndodhen që 10 vet i paraqitemi drejtorit, ose mjeku dhe bombardojnë me urgjenca. A, ta logarisim që 4 orë të plota nuk dalin nga veshje adekuate, s'ka fanera, jo, është problem, është problem. Është problem ti të qëndrojsh 40 minuta me skafandera, me maska, jo një ndrim, do më thënë, do dalin edhe një ndrim. Do dalin edhe një blokun e dytë, tani vetëm edhe një çështje. Si do i kishit komentuar ju nga njëra anë rritjen e çmimeve të produkteve, ndoshta ata që i kanë kushtet më mirë, që kanë bizneset e veta, nuk i marrin shumë vesh këto rritje, nisin prej produkteve më të thjeshta dhe më të nevojshme. Për shembull një litër vaj është tash çmimi, dallimi është me 20 denar, nuk e di sa jeni sa qeveria këtu ka ndikuar. Ju e dini fillim maskat sa u rritën. E tani disi me maska u duket u zbut. Çështja mund t'i lejojmë tani, sa i lejojmë, ndoshta jo aq sa ne kemi nevojë. Jo, çmimi maskave ka ra aq shumë sa tani. Rregull, tani... më mora si shembull se fillim kishim. Për shkak se tregu e bëri punën e vet, prodhimi i masave bëri punën e vet. Si duhet të reagoj? Qeveria në fillim të pandemisë, normal se ka kompetenca dhe për të zbatuar ato kompetenca i duhet shpallur gjendja jashtëzakonshme. Ju kujtohet në fillim të kur u shpall gjendja jashtëzakonshme, atëherë qeveria i kufizoi çmimet, sigur në fillim të para pandemisë dhe inspektoriati tregu, domethënë ishte detyruar që të bëj kontroll dhe të reagon nëse ka dikush që ka rritë çmimin, domethënë në mënyrë enorme duke tentuar të profitoj ekstra profit në kurist atyre të cilët potencialisht janë pacient, a pacient jemi gjithë ne. Kjo tregon se sa pak solidaritet ne kemi mes vetë. Kjo të regon se ne kërkojmë solidaritet nga bashkimi Europian, po nuk jemi në gjendje limonin të shesim me një çmim normal. Në fillim pandemis, limonin nga 50 denar, ushit 200 denar, 250 denar. Më thonë, kjo të regon se qenja njërzore sa shëprisht dhe mos të kërkojmë te për solidaritet, në rastet tila, qeveria e bëni purën e vetë, është jo korekte në kushtet e tregut të kërkojmë gjithçka të bëjë qeveria, do të thonë është pa mundur të kërkojmë gjithçka të bëjë qeveria. Qeveria për çështjet esenciale, jo vetëm që ka kompetenca, po në situata abnormale ka edhe mundësi ligjore që të pojë kufizime. Për nuk është puna e rastit vetëm të vajit. Unë e mora si shembull, është puna se puna e pandemisë ka çrregulluar shumë tregje. Puna e pandemisë tani transportet e mallrave nga Kina
Vetëm transportin, sa për informat, në qofë se një kontejner transportojështë nga për 2500 dolar para pandemis, tani qmimi ka arthë në 8000-9000 dolar. Më thënë, është katë tërfishu gati qmimi transportit. Kosto e materialeve, gjdo vend, gjithë botën është duke hipur. Ashtu që është një trend... është një zingjirë, si duke. është një trend i cila është puna e berzave, është puna e ofertës dhe kërkesës, dhe... Shfrytëzojnë rastin. Vendi jonë nuk është aq i fuqishëm që të ndërhi ose të parandaloj këto procese. Fundit, ne kemi ekonomi të tregut dhe nuk mundet të bëjmë të pamundurun. Por, për çështjet të cilët varen nga qeveria, pa tjetër se po. Për shembull, për çështjet e rrymës, çështjet e karburanteve, qeveria është në duart e komisionit regulator dhe gjithsesi se pa tjetër, edhe pse është organ i pavarur, po është organ shtetëror, i cili nuk e lën çdo kuj si ti kujtohet të ndryshon çmimin brenda natës. Ashtu që vendi jonë ka një sistem të balansuar dhe si pas nevojës, qeveria pa tjetër si duhet ndërhije. E tani fajtojmë se duhet kthehemi në gjendje momentale në vend. Përmendët ju se mjekët janë absolut të lodhur, por zoti mos na lasht fata, unë gjithë e thëmë, fillimisht zoti na ruajt, për pa mjekët mos na lasht. E din që janë... Ka një thënje të pejgamberit tonë, selatove selam, që thot, atje ku nuk ka mjek dhe nuk ka... Mos shko, po. Nuk ka mësues, nuk bënd të jetosh. Po, po. Më intereson një çështje, duke u nisur çdo herë se keni qenë ish ministër i shëndetësisë. Aso kohë, domethënë, kemi strategji nacionale për parandalimin e çdo herë kemi pasur, ndoshta prej kur jemi themelues si shtet, por kjo strategji për menaxhimin e smundjeve infektive, si duket pas gjithë kësaj situate, do duhet të sërish të përpilohet dhe të na përgatit se herën tjetër, mos dash zoti, nuk mund të themi se nuk e dim, nuk kemi qenë të përballuar asnjëherë, por duhet punohet që eventualisht pandemi e radhës tjetër, nëse na godet, dim se çfarë të bëjmë. Do të kthehemi te qendra e klinikave universitare Nën Tereza. U shëndruan në Covid qendër, s'ka spital, pothuajse, i cili tash nuk pranon pacient me Covid-19, nga ana tjetër, qytetarët e kanë përshtypjen se ata me smundje kronike nuk kanë qasje të specialistët, nuk mund të marrin trajtim mjekësor. E kemi këtë shumë pyetje nga ana tjetër, kemi spitalin ushtarak i dikurshëm 8 shtatori, cili ka rreth 500 krevete, po ja që i trajton vetëm një pacient. A nuk ishte qenë më mirë, ashtu si që tonë shumë gazetar, po shumë mjek tjerë, nëse nuk ka bëhet e zëvendës ministri aktual i shëndecis ka teksuar, se kishte me qene rrugës të qëtatorit bëhet COVID qender. E në rast nevoje mjekët të bëjnë në rotacion dhe të gjindën, se edhe ashtu një mjek i orëllës ose i syve, trajton një pacient. Kështu që vetëm më rokat ose ndrim. Si ju e kishit, base nuk u realizua endë projekti për qendrën e klinikën universitare, cilën edhe aso ku e kini pas projektuar ju, po edhe kini promovuar. Shpresoj që shumë shpejt spari deputetët e kuvendit republikan do të vetisohen dhe ligji cili është në rend pritje për ndërtimin e kampusit të ri universitar, të klinikës universitare Nën Tereza, e cila lokacionin e ka mënyrë perfekt të pozicionuar, gjendet në mes komunës Gjorqe Petrovi dhe Sarajt, lidhen në Shkupin, me Tetovën, me Kumanovën dhe gjithë vendin tonë. Një ditë e maherët duhet votuar, duhet të i kaluar ata inatet partijake. Nuk është vetëm tash, zotë në rritin, se edhe ajo votë që po para sa, mos tem 20 ditëve, ishte kjo... Kjo është një projekt ende kur është ishtë i projektuar ende unë si minister, kur e fillum, do më thëmë, me strategjin, që përshkak se kapacitetet e kampusit aktual, ku janë kampusit universitar, janë të ngushta. Në dhe në te janë dimenzuar, viteve 50-a, 60-a, janë të amortizuar, dhe gjithë shka që të ndërtojsh, shumë shpejt prapë amortizohet. Nuk korespondon me kohën, me nevojët. Ashtu që shpresoj se kjo punë një ditë e përpara të mbaron dhe të fillon ndërtimi i kampusit, për cilën, dhe më thanë, ka gatishmëri nga kompani me renome të mira, europiane, që të fillojnë të startojnë punët atje. E para. E dyta, shëndetësia mbas Covidit
Jo vetëm në vendin tonë, po shumë vende do të pësoj transformim të madh. Mënyra dhe qasja ndaj problematikës së shëndetit dhe trajtimit, veçanërisht të smundjeve ngjitse, veçanërisht të rreziqeve nga pandemia të viruseve tjera, duhet prej tani, jo vetëm në letër përgatitur, por prej tani duhet investuar në objekte dhe në kuadër apo stafat. Pa tjetër se edhe në pajisje, për arsye se nuk mundet vetëm mjekët, dorë zbardhur dhe pa kushte elementare të ballafaqohen me një armik aq të madh siç janë pandemi të ndryshme, të cilët fatkeqësisht nga zëra të ndryshëm botëror, po edhe nga vetë organizata botërore shëndetësore, paralembron se qeverit nacionale duhet të jenë të përgatitura edhe për pandemi të ardhshme, eventuale. Po edhe më të rrezikshme. Dhe e treta, duhet potencoj se si çdo shtet, edhe vendi jon, kur hyri në betejë me pandemin, as që pritte, as kryeministri, as ministri, drejtorat, autoritete shëndetësore, se kjo luftë do zgjase një ose dy vjet. Gjithë pritshmëritë dhe gjithë prognozat, po edhe të organizatës botërore shëndetësore, ishin se kjo betejë, e cila filloi dikund në fillim të vitit 2020, maksimum gjerë në maj, më kujtohen shumë mirë, mund t'i gjejmë deklaratat, e shumë autoriteteve epidemiologëve të më të mëdhej botëror. Se do zgjatë dekunde gjerë në maj, shumë gjerë në qershor, dhe kryin dhe më thënë pandemija. Pikrisht, dhe mobilizimi i kapaciteteve shëndetësore, këtu në vendin tonë, ishte konform atyre prognozave. Po tani mbrenda kohës u ndryshuan dhe me siguri se në perspektivën kohore shumë më mirë do të ishte që një qendër sikur Covid qendra ose spitali i përgjithshëm të shtatorit të ishte me këtë ide. Patjetër se jo vetëm që pajtohen, ndjekin shëndetin, po edhe shumë mjek. Por koncentrimi i fuqisë me një vend në një shtet të vogël sikur është vendi ynë do të ishte shumë më produktiv, saqë do të mund të koncentrohet edhe dia, edhe kapaciteti njerëzor, edhe mjetet e punës, duke i lënë hapësirë smundjeve kronike tjera të që të trajtohen, qoftë në kardiologji, qoftë në ortopedi, qoftë në klinika tjera të cilët sot, për arsye se të Covidit, domethënë gjithë ata smundje kronike ose prolongohen ose trajtohen në mënyrë me pengesa të mëdha ose me kërkesa të mëdha. Ose mos harrojmë që detyrohen qytetarët tonë për para shumë të majme, të shtrenjta, të detyrohen pastaj të shkojnë në për klinikat private, në Jean Mitref ose në Sistena Agjibadem. As me vendin, spakun këtë pandemi, kanë mundësi, kanë kapacitet, edhe nuk bëhet nami nëse, për shembull, i trajtojnë ca pacientë, me gjithë se fondi u ofroj, do me thënë, apo jo, fondi sigurimi shëndetësot drejtori u ofroj, që një sumë të caktuar të mjetët, spakut më shkojnë në humbje. Ku është këto qeveria? Sa ka ingerenca? A i di se nuk ka ingerenca? Jo, nuk është e vërtet që nuk ka ingerenca. Pse këto klinikat private, do me thënë, si që janë këto dyja, tani mështi përmendi edhe unë, nuk u sensibilizuan me qytetarët. Këto janë sikur shitësit e limonave që e përmenda pak më herët, kur patën mundësi të rritin çmimin prej 70 denarë në 250 denarë e banë. Dhe fatkesisht edhe spitalet private, matë mira që janë 2-3 këtu në vendin tonë, një trajtim të Covidit e bëjnë prej 10-30.000 euro, pa një ofertë, larka saj se garancë nuk ka, po edhe pa një ofertë jo qëfar më të mirë në krasim me spitalet shtetërore, me klinikën infektive ose me të shtetërore. Edhe një farë iniciative, po nuk u realizua. Ishtë një iniciativ, po si kur gjdo vend, iniciativat ku duhet sakrifikohet një pies e profitit nga disa institucionet të cilët bëjnë, ti themi, shërbime publike, asë njëherë ose rralë herë priten mirë nga drejtuesit ose nga pronarat. Modelin, do shta Greqia nuk është gjithmonë për të marrë model më të mirë për çdo gjë, por
Për një gjë është modeli mirë dhe i preferuar imi personal. Unë si minister do të vendosha me dekret, me ligj ose me akt qeveritar në shërbim shtetëror një numër më të madh të institucioneve private, pikrisht të këtyre spitaleve të cilat kanë kapacitete, jo duke i anashkaluar atyre duke mos më i paguar, me një pagesë të cilat shteti gjithmonë e cakton. Dhe dihen, ato janë matematika shumë thjeshta, se sa kushton një shërim ose një kurim i një pacientit. Në qoftë se kushton 5.000 euro, 5.000 euro kushton, në qoftë se është 10.000, 10.000, po jo 30.000, jo 20.000, për arsye se tani epilogun do të adim shumë shpejt kur do të mbaron gjithë kjo drame madhe, se sa qytetar, sa familje janë detyruar të shesën pasurinë e tyre, të harxojnë kursimet e tyre, të hinë në për borgje dhe në për kredi në për banka, që të shpëtojnë eventualisht një antar të familjes. To janë tragjedi të mëdha, mendoj se këtu qeveria nuk ka bërë atë që duhet bërë. Greqia dje e lexova se sot, nëse nuk harroj, nuk gabohem, në rrethinën e Athinës, ku ka një numër ende të madh të infektuarve të ri me COVID-19, ka futur në sistemin administrativ shtetëror të gjithë ordinancat e specializuara dhe ata të shëndetësisë primare, duke u garantuar një çmim për pagesën për shërbimet të cilët japin çdo pacienti, por duke i futur në sistemin shtetëror të detyrueshëm. Edhe ata tentuan, bënë apele, një javë, dy javë, duke i lutur mjekët që të futen në mënyrë vullnetare, por nuk u futen. Dhe me një akt administrativ, ata i futen në sistem dhe sot janë në shërbim të shtetit. Për arsye se kemi situata të jashtëzakonshme, kemi luftë prapë edhe njëherë. Në lufta, kapitali privat përkohësisht menaxhohet dhe vendohet në shërbim të shtetit. Si kur çdo luftë tjetër, djesa të mbaron dhe pastaj u kthehet prapë privatit. Në këtë rast, mendoj se qeveria dhe shteti u tregua jo i vendosshëm, mos them i butë ose i paaft, nuk përdori ato terme, po jo boll i vendosshëm që këto institucione shtetërore private mos t'i vendon në fazën e parë, kur eskaloj pandemia, në hovin e parë, jo tani jemi hovi i tretë vetëm, vale e tretë, t'i vendon në shërbim të shtetit. Me siguri se nuk do të humshin shumë ata spitale, por do të kishin benefit shumë më tepër qytetarët. Po, shkojmë me strategjinë nacionale, thatë edhe ju, po edhe unë jam e mendimit se duhet të ndryshohet, dhe besoj se si thatë edhe ju pas një kohë, do më thonë, kur përfundon kjo, do kemi në statistikat hulumtimet, edhe do e analizojnë gjendje, dhe në bashkë të asaj ma mërmenja se e mbarë gjendja do të ndryshoj, nëse eventualisht do kemi pandemi tjetër. Përmendet mjekë. U rritën pak rrogat e mjekëve, por tash pas gjithë kësaj, shumë kush ndoshta mendonin se mjekët janë kështu, janë ashtu, po ja tani po del që mjekët janë nga profesionistët më të nevojshëm për çdo situatë, por janë pak të paguar. A do duhet në këtë drejtim të mendoj pas taj qeveria cila do qofta ajo? Pa tjetër. Se nuk kanë kushte ashtu si që kërkojnë, dhe në ndaj edhe po ikin. Ishte një, unë do të thamë disa gjëra që të kemi pikturën këshu pak ma gjantë. A i disa në kushton neve si shtetë prodhimi një mjeku, edukimi një mjeku, nga shkolla filore, djerë në fakultet, barimin e fakultetit. Ka studia, analizat bëra. Mbi 10 milion euro i kushton Republikës Maqedonisë Veriut, që një vajës ose një djalë mbaron shkollën filore, të mesme dhe fakultetin, pa specializim. Po vetë mjekot? Tani, ata se harxojnë nga xhepi, familja tyre janë ekstra, mbi 10 milion euro, dhe në kësi situata, ne Europës, Gjermanisë, kryesisht Zvicrës, e kemi dhëruar me qindra, me mija, kuadro, janë me miliona, do shta miliarda kapital, para, më thënë trura, njërzor të cilët i kemi dhëruar. Është koha pikërisht e fundit që me këtë strategji kombëtare, nacionale, shtetërore, duhet kjo materje të trejtohet ashtu si që duhet. Ne fatmirësisht kemi prodhim ende të bollshëm të mjekëve të ri.
Pse? Se kemi Universitetin e Shënkerillit, kemi Universitetin e Tetovës, ku jam krenar dhe mburëm, se kam qenë si minister ai cili e nisi dhe hapi Universitetin, vërtet Fakultetin e Mjekësisë, Farmacisë dhe Stomatologjisë, është Universiteti i Shtipit. Tani, ja një lajm të cilën ndoshta s'pari herë kështu e them, pran jam në organet drejtuese, jam antar i bordit në Universitetin Ballkanik Ndërkombëtar këtu. Do kemi edhe aty degën e mjekësisë? Aty do të kemi, pikërisht që këtë e morëm para disa ditëve, e fituam edhe akreditimin për Fakultetin e Stomatologjisë, Fakultetin për Motrat Medicinale me 3+1 dhe Fakultetin e Akushereve. Gjithë këta do më thonë do t'jenë tani vitin akademik 2021-2022, planifikojmë të startojmë me një kampus i cili do t'jetë me kushte par excellence. Për shkak se ju vizitojmë. Pa tjetër, për shkak se i plotëson gjithë norma standardet më të mira dhe normal gjithë kjo duke pasur parasysh se gjuha bazë e mësimit, procesi edukativ arsimor, është gjuha angleze, në më thënë me ligjerues nga vendi dhe nga jashtë, dhe me këtë do të kontribuojmë në prodhimin e kuadrove të cilët prapë thëmë, duke i nisur nga numri se sa ne kuadro prodhojmë, ne si shtetë edhe pse i vogël, i kontribuojmë jo vetëm vendit tonë, ne i kontribuojmë Europës, sa mjek tonë sot shërbejnë të cilët kanë marrë diturin bazë këtu në vendin tonë, kontribuojnë në institucione shtetërore, qoftë private, qoftë shtetërore në Gjermani, Zvicër, Britaninë e Madhe, etj. Do më thënë, janë në numër të madhë. Por kjo duhet jo ndalur, se lëvizja e njerëzve në globalizim, në situatën e globalizimit nuk mund të ndalet, por duhet që ofrohet mundësi më të mira, kushte më të mira, dhe normal, rrok më të mirë. Për arsye se çdo kush donë të siguron familjes së vetë kushte më të mira ekzistenciale dhe ajo mvare drejt për drejt nga të ardhurat. Ti nuk mund të bajsh sot një mjek, po qoftë edhe me 1.000-1.500 euro. Me qoftë sa i ka një ofertë 4.000 ose 5.000 euro në një vend nga Bashkimi Evropian. Jemi dikun ka fundi emisionit, kemi edhe pak minuta. Do i shfrytëzoj për komentin e juaj se mendimin e juaj rreth regjistrimit dhe pandemisë. Kemi shumë qytetarë ose po, pse të mos themi edhe ndoshta persona eminent që japin deklarata të ndryshme se në këtë kohë nuk duhet të mbahet regjistrimi nga ana tjetër kompetentët thonë se i kanë marrë parasysh shumë kushtet se si do të thonë nuk do të jetë rrezik. Mendimi juaj, Yruta? Nuk ka rrezik. Thjesht them se nuk ka rrezik për arsye se faza e parë e regjistrimit të diasporës është vetë regjistrim. Vetë regjistrim. Qytetari që jeton jashtë vendit, por është në shtetas, ka numrin AMS në vendit tonë, është në shtetas i Republikës Maqedonisë Veriut, vetë regjistrohet. Dhe këtu nuk ka asë një shfa reziku. Gjithë ata që trubetojnë, ka rezik, nuk duhet regjistruar, prapa vijen e kanë gjithsesi pa tjetër 100% politike. Më thënë, faza e parë është vetë regjistrim, ulesh para kompjuterit. Ulesh para kompjuterit. Po, nuk ka rrezik se di. Ulesh para kompjuterit dhe vetë regjistrohesh. Dhe është knajsi kur shohëm dita ditës se qytetarët, dhe më thënë, përgjigjen masovikisht në diasporë veçanisht. Përgjigjen në Europë veçanisht. Unë dëshiroj gjithë diaspora që ka një numër AMS të regjistrohet, për arsye se kur regjistrohet në gjithë institucionet vendore, shtetërore, të shtetit ton, ai ekziston. Kur nuk regjistrohet, është problem me numrin e vetaj, nuk kontribuon në pasqyrën e madhe shtetërore. Kjo është e para. Dhe e dyta, është regjistrimi atyre të cilët janë rezident dhe jetojmë, si kur këtu që banojmë në vendin ton. Kontakti mes regjistruesit dhe krye familjarit ose një antarit familjes do tjetë 15 minuta. Do tjetë një kontakt të cilët ne kemi për gjdo ditë kontakte, shkojmë në markete, vizitohemi, ulemi në restoran, neve nuk na pengon të ulemi në restoran, pim kafe, gjysore, një orë ose dy orë, po na pengoje ka gjoja si që e 15 minuta që duhet të regjistrojmë. Në më thamë, prapa vijen e ka krejtësish politike, nuk ka rezik, në që ofë se ju përmbajemi protokolit, nuk ka rezik,
nga Covid. Edhe një çështje tjetër, personalisht mendoj se thjesht ndoshta un mendoj se duhet ju pyesa, çka mendoni ju sa mediumet tona po informojnë mirë, drejt ose në mënyrë mirë thirrët rreth pandemisë dhe sa është rëndësia e informimit të mirë thirrët gjatë një pandemie, sa është rëndësia këtu e bashkëpunimit me me përfaqësuesit institucioneve kompetente kur të kemi të bëjmë me jo, do me thënë, në mbikëqyrjen e tyre, po thjesht, pse të mos jemi të lirë, për shembull, edhe briefinget kemi më tepër me gazetarët. Disi nuk po kemi shumë qasje për çdo gjë. Disi, personalisht, dështa jo, po... Pikrisht krijohet përshtypja... Nuk kam problem të komunikoj, po shumë gazetarë kanë... Krejt mediat, do me thënë, një pjesë të lajmeve ja dedikojnë pandemisë. Kjo është fakt. Edhe, a do të ka të shumë të lasin për pandemija? Krejt portalet meren me pandemin. Por, autoritetet qytetërore duhet ndajnë ma te për ko, si kurse në start të pandemisë, kur kishin prens konferenca për çdo ditë nga Ministri i Shëndetësisë, ose nga Zëvendës Ministri, duhet ai trend të vazhdonë. Se kur nuk ka informat të bolshme nga burimi atje ku duhet, pastaj me drejt ose pa drejt, shumë qytetarë dhe shumë gazetarë meren me shpekulime të natyrave të ndryshme. Unë nuk dëshiroj të meren me shpekulime, por besoj se informata e vërtet duhet bartur të qytetari, që qytetarit mare vendimin më të mirë, qoftë duhet të ndalje kufizimin, ose të vetë sankcionohemi në levizje tona, qoftë të informohemi për dobit e vakcinës dhe mos të marim pjesë në ato betejat virale të cilët kryohen kunder vakcinimit të populatës. Po që ka me rjetët sociale, se cili person mund shkruaj, qëfar do të merë në një intervjistë, dikujt monton, ose të mos monton thjesht të shumë mendime, qoftë kunder virusit, ju kunder po dhe të thëmë janë pesimiste egziston, po tash edhe me vakcina kemi tjetin problem, dhe ju lutem, jo që zdua kemi shumë tema, po media duhet ndalen në dy pjesë, dhe më thënë janë mediat elektronike, të cilët sa do të kudo, që kur më të vëdyshi, ose alësati, ose më si përmendi krejt, ka një hierarki të aprovimit të informatave. Nuk mund është gjdo gjatë dash këtu edhe të shpekulosh. Dhe kemi lajmet të cilët janë në rjetët sociale ku një gazetar shkruan edhe për politikën e Putinit, por edhe për Covidin. Ashtu që ngelen çështja e qytetarit që t'ju beson ose mos t'ju beson informatave dhe t'i mare si relevant ose jo. Kjo është çështje shumë e komplikuar, nuk është problem vetëm e Maqedonisë, gjithë botën, filloj me fake news-at e shteteve të bashkuara, dhe sot e kësaj dite kjo gjë nuk ka ilaç. Për atë arsye, sa më shumë ka informat dhe informacione nga institucionet relevante, Ministria, Instituti, Shëndetit e tjere tjere, në përmjet gazetarve, aq ma mirë për shëndetin e përgjithshëm. Krejt shkurt, ajo që nuk ndoshta nuk ju pyetja, a doni ta ndani me shikuesit e emisionit Provita, duke thesuar tu se ka 15 vite të lota, që nuk keni qenë në studion tonë, në adresë të shikuesve, porosi, shumë shkurt. Jo, porosi, respektoni masat, respektoni regullat, ruajni shëndetin, se shumë shpejt ne do të dalim e një situatë ku do të mund edhe të shoqërohemi, edhe të hamë, edhe të pijmë, edhe të festojmë, edhe të luajmë, por duhet pak, edhe pak durim. Ishte knasi që kemi në studio, ju faleminderit që ndatë kohë dhe thatë shumë informacioni, shumë mendime të cilat ndoshta edhe nuk i kam përmendur ose nuk kam ftuar analist për ti. Ka, me sigurisht edhe shumë gjëra që se kemi cek, po ja, kohë është e limituar, faleminderit edhe për festën. Shikues të nderuar, kaq për sonte, shihemi të hënën e ardhshme, deri atëherë mirëmbrëmje.